Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takoheni përsëri me mua mësuesen Jehon. Sot, në lëndën e gjuhës shqipe, do të mësojmë njësinë mësimore në prag të vitit të ri, faqe 126. Siç e dim të dashur nxënës, njerëzit gjatë një viti festojnë festa të ndryshme. Në këto raste, në familje krijohet atmosferë festive. Një ndër festat ndërkombëtare që festohet në tërë botën është Viti i Ri. Dhe siç e dim, simbol i Vitit të Ri është zbukurimi i bredhit. Të dashur nxënës, hapim librin e gjuhës shqipe, faqe 126. Kemi të paraqitur një shembull. Në shtëpinë e dritës po diskutojnë. Të gjithë japin mendime të ndryshme se ku do të kalojnë vitin e ri. Në vazhdim të dashur nxënës, kemi të paraqitur një tekst, ku në këtë tekst janë përdorur disa shprehje të cilat tregojnë që brenda kësaj familje respektohet mendimi njëri tjetrit dhe mbizotron dashuria. Fjalë dhe shprehje të cilat duhet i përdorim se cilin nga ne gjatë komunikimit me njëri tjetrin. Drita, bashkë me vëllëzërit e saj, ishin duke zbukuruar pemën e vitit të ri. Pastaj është dëgjuar një zë, të dashur nxënës, duke shikuar foton. A mund të mëndoni pak se zëri kujt është dëgjuar dhe për çfarë? Ju lumt, është dëgjuar zëri nënës. Fëmi, e janë i të tavolina për ushqim. Është dëgjuar zëri nënës. Pas ushqimit, çfarë mundoni që kanë diskutuar antarët të familjes? Pas i përfunduan ushqimin në familjen e dritës, filloi diskutimi për natën e vitit të ri. Të dashur nxënës, çfarë mendoni që ka thënë vëllau i dritës? Nobeli tha: "Unë propozoj të qëndrojmë në shtëpi, të këndojmë, kërcejmë dhe të hedhim fishek zjarre." Po e vërejmë Nobeli se e ka shprehur mendimin, duke thënë "unë propozoj", që nuk kupton duhet miratuar edhe nga anëtarët e tjerë të familjes. Shikojmë se çfarë ka thënë vëllau i dytë i dritës. Aniku tha: "Unë dëshiroj të shkoj të gjyshja në pej, sepse gatuan ushqime që mua më pëlqejnë." Po e vërejmë edhe aniku se ka shprehur mendimin, duke thënë "unë dëshiroj", që përsëri nuk kupton që duhet të pajtohen edhe anëtarët e tjerë të familjes. Në vazhdim kemi mendimin e dritës. Drita, duke dëgjuar vëllëzërit, mëndonte pastaj tha: "Sikur të kalonim natën e vitit të ri në shtëpi dhe të gjyshja." Prindërit mbetën duke shikuar njëri tjetrin. Të dashur nxënës, po shohim edhe drita se ka shprehur mendimin duke thënë "sikur të kalonim", që nuk kupton, po shpreh një dëshirë, por duhet miratuar edhe nga anëtarët të tjerë të familjes. Vazhdoi drita: "Mendoj që duhet shkuar dhe uruar gjyshës vitin e ri, pastaj të festojmë edhe në shtëpi." Të dashur nxënës, luani edhe ju rolin e tyre në shtëpi, duke diskutuar se si mundani të kaloni natën e vitit të ri. Fjalë e shprehje që mund të përdorni janë: viti i ri, pema e vitit të ri, zbukuroj pemën, dëshiroj, propozoj,
Mendoj, si kur të kalonim, blej fruta, gatuaj, përgatisim dorkën, shtrojmë tavolinën, këndojmë, qeshim, kërcejmë, hedhim fishek zjarë. Bredhi, kemi të paraqitur emrin bredhi, ku duhet të gjejmë dy mbi emra që i përshtaten emrit bredhi. Kemi ndriçues dhe i gjelbërt. Në vazhdim kemi tri veprime që ndërlidhen me emrin bredhi, ose folje. Stolisim, vallëzojmë rreth bredhit, këndojmë rreth bredhit. Një fjali. Bredhi është simbol i vitit të ri. Dhe një fjalë tjetër që ka kuptim të njëjtë si kurse bredhi e që është pisha. Të dashur nxënës, shpresoj që njësia mësimore në prag të vitit të ri ishte njësi e kuptueshme për ju. Gjithashtu, ju në shtëpitë juaja do të diskutoni se si do të kaloni natën e vitit të ri duke përdorur fjalë dhe shprehje mirëkuptimi me njëri tjetrin. Unë ju përshëndes duke ju uruar shëndet dhe suksese. Miru pafshi me njësinë e radhës.